Dhe zotrin, do të flasim pak për këtë ligjin ish ose ish ligjin e profesioneve të lira, tatimit të profesioneve të lira, dhe pse duket se tatimet kanë bërë një gjë dhe një sjellje të çuditshme me ata që bën gafë dhe e parapaguan, disa shpëtuan. Do të flasim me një personazh që ka shumë për të thënë edhe jashtë kësaj teme. Milotë, do përpiqemi mos ta ngacmojmë mëngjesin e sotëm, por le ta mirpresim atë në studio për kënaqësinë tonë dhe tuajën. Jurita Tabaku, deputete e Partisë Demokratike, mirëmëngjes Jurita Tabaku. Mirëmëngjes Flavio, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që ta nisim mëngjesin duke folur për gjëra të mira, në fakt, si jo gjithmonë flasim për gjëra të mira, edhe kënaqësi që rikthehem këtu në studion e Syrit. Më dorën shtek për batutën e parë. Çuditërisht, ca vendime të gjykatave këto kohë kanë qenë shumë pozitive. Tani me rast është kjo, një herë po, vjetër jo. Kjo është diçka që unë besoj që nuk ishte lidhje me politikën, dhe është parë jo politikisht, kishte lidhje me të mirën publike, kishte të lidhje me edhe drejtësinë para ligjit, edhe diskriminimin. Edhe më vjen mirë që u mor ky vendim deri momentin e fundit, në fakt nuk shpresoja shumë, por më vjen mirë që u mor ky vendim edhe për një grup njerëzish që shtresa mesme, që të fillojnë dhe të kenë besim te politika, te politika si mënyrë për të ndryshuar gjërat. Ne kemi çuar shumë çështje në gjykatë kushtetuese, është e vërtet. Presim ligjin e komisioneve hetimore, sapo përfundoi Butrinti, ti është porti i Durrësit, do të shkoj për pak ligji i zonave të mbrojtura. Kështu që unë nuk e di dhe nuk e parashikoj dot rezultatin në të tjerat. Po kjo prekte një grup shumë të madh njerëzve dhe ishte një çështje totalisht e fokusuar tek njerëzit, tek qytetarët, jo tek politika. Megjithatë, politikisht nuk duket se i bën një dëm të madh zoti Rama. Duke qenë se ai mund vazhdoj të thotë jo, po unë e kishe deri në 2029-ën me zero. Shiko, unë me zotin Rama kam kohë që nuk merrem për t'i dhënë këshilla. Edhe ishte një periudhë ku Partia Demokratike ka qenë dhe konstruktive. Kemi çuar në parlament amendamente, kemi çuar sugjerime për buxhetin. Nuk e rekuperojmë dot atë që ka bërë qeveria në këto 11 vite, sidomos në drejtim të politikës së taksave. Po për mua më intereson qytetarët, sepse janë 30.000 profesionistë të lirë, të cilët preken në mënyrë të drejtë për drejtë, por imagjino familjet e tyre, punonjësit që ato kanë në biznese. Po thuaj se 100.000 qytetarë që preken drejtë për drejtë nga kjo. Dhe kur ti shikon që impaktin buxhetin e shtetit është 30 milion euro, që për këtë buxhet shteti është po thuaj se asgjë, ndërkohë që e mira publike, bizneset që mbyllen, qytetarët, po një kilometër rrugë, po se unë çdo gjë kam kutin e krahasimit të inceneratorit, domethënë, po një kilometër rrugë sepse ai që ka shkuar kilometri i koncesioneve. Në fakt, ti thua dhe vë një pikpyetje të madhe për arrogancën me cilën sillen. Sepse kur nuk ka një përfitim kaq të madh buxhetor, kur prek një mas kaq të madhe qytetarësh dhe kur është kaq e padrejtë, sepse të gjithë bizneset e tjera trajtohen ndryshe dhe vetëm këto profesionistë të lirë trajtohen ndryshe, atëherë ti ngre një pikpyetje të madhe për arrogancën që ato e vendosin taksën, për arrogancën që trajtojnë shtresë në mesme dhe për mënyrën se si sot fatkeqësisht politikë bërë është kthyer në një procedur kaq të pavlerë dhe kaq të parëndësishme për qytetarët. Ky është një sinjal shumë i mirë të paktën për atë grup njerëzish që ne punuam, sepse ishte një grup juristësh që punoi mbrapa grupit parlamentar të Partisë Demokratike, po njëkohësisht dhe një grup shumë i madh profesionistësh lirë, që pas një lloj interesi u bashkuan thirrjes tonë në seanca publike, në punë, në mbledhje materialesh, pra njerëz të cilët u ndjen të përfshirë që mund të bënin një ndryshim. Me që jemi të thirrjet edhe bashkimit të thirrjeve, thirrjen më publike të paktën që kemi parë ne kësyrë se edhe ne rrezën e shikimit pak të ngushtë kemi. Duhet ta zgjerojmë të gjithë, besoj, po. Ne themi që hedhim drejt aty ku duhet. E kanë pasur piranjat, organizuan një protest, i vunë shumë eksponent politik në edhe në pak siklet, u amorën një po për një prani në protest pak me hile, pak me dhunë, dhe zhvilluan ata një protest tek gjykata e lartë, ku nuk ju pamë. Te gjykata kushtetuese, ku nuk ju pamë zonjën Tabaku. Se fatkeqësisht, ashtu siç thua edhe ti, këto piranjat e kishin shumë ngushtë këtë këndin e vështrimit. Unë do kisha shpresuar që meqense isha personi që i vura fytyrën publike, mund të kisha qenë dhe unë një person që do ishte pyetur, që do ishte thritur, po pa rëndësi ka kjo, se nuk ka rëndësi kjo për të na bashkuar në kauza. Unë nuk kam qenë në Shqipërinë atë ditë, sepse pas një hezitim do isha bashkuar asaj proteste. Ishin njerëz profesionistë të lirë, të cilët me një thirrje jo politike u bashkuan një kauze shumë të rëndësishme. Edhe unë kam mbështetur çdo lloj
proteste të tillë, edhe atë proteste dhe protesta të tjera të ngjashme. Nëse do kisha qenë isha 3 ditë jashtë Tiranës, nëse do kisha qenë sigurisht do kisha qenë pjesë e asaj proteste, po unë shpresoj që ne politikanët, po edhe ju gazetarët të mos mendoni shumë politikisht në këto raste, kur është kauzë e mirë, le t'i ftojmë të gjithë, le t'jenë gjithë pjesë, apo jo? Ne kam dyshimet e mia me gjithatë, sidomos dyshimet e mia në rastin tim duhet të më provosh, për shkakun moftove në studio këtu, unë erdha mbas shumë kohësh, apo jo? E vërtetë është, dhe kjo nuk kemi çaj themi kësaj. Sidoqoftë, zonja Tabaku, duket se shoqëria ka një moment ngërçi në shoqëri dhe po ndodhin disa gjëra që le të themi kanë krijuar një neveri dhe një apati shoqërore të jashtëzakonshme. Veçanërisht dua të përmend dy temat më të nxehta të momentit, mjekët dhe shëndetësia, por gjithashtu dhe censusi. Po ju ndiqja pak më përpara me të dhënat e censusit dhe me shëndetësinë, është pak dhëna që le të themi e dim të vërtetën, e kemi provuar në kurriz, e dim që na mungojnë farefisi, na mungojnë shoqëria vjetër, nuk janë më nëpër Shqipëri, janë gjithë jashtë dhe kemi fatin e keq të provojmë shëndetësinë ditë pas dite. Tani, unë shpresoj që do flasim edhe pak për profesionet e lira pak më vonë, po kjo është një temë shumë e nxehtë, në fakt edhe një temë e ditës që me drejtë. Se profesionet e lira janë edhe mjekët që kanë klinika. E vërtetë është. Profesionet e lira, po jo ato, domethënë profesionistë e lirë të ndershëm, isha fjalën. Atëre, për sa i përket censusit, nëse pak vite më parë ne kishim familjarë që ishin jashtë, sot ne kemi në rrethin e ngushtë familjarë që po largohen. Kemi njerëz që ti rastisi takon dhe që marrin vendime për t'u larguar. Në këtë kohë kam takuar profesionistë lirë në fakt që më thonë do mbyllim biznesin dhe do largohemi se nuk ka zgjidhje tjetër. Dhe dhënat e censusit me gjithë problematikat që ato kanë për mungesë transparencës me procesin që ju i keni diskutuar dhe do i diskutoni edhe në vim në fakt, reflektojnë aq sa janë nga dhënga e qeveria se në dhënë alternative nuk kemi, reflektojnë realitet shumë të trisht, reflektojnë 400.000 shqiptar të munguar në qovë se ne do i marim në tërsin e tyre të vërteta si që janë, reflektojnë qytetet zbrazura, gjdo vit zbrazet një qytet me madhësinë e Gjirokastrës, 55.000 qytetar, reflektojnë një industri të ndërtimit e cila po prodhon apartamente bosh, 350.000 apartamente bosh, pastrimi parave atje, rezulton një qytet i përqendruar i gjithit e Tirana, një e treta e popullsisë në Tiranë, që vendos një pikpyetje shumë të madhe për atë që ka ndodhur në 11 vite dhe kombën alarmet që ka ndodhur, por edhe për politikat që ne duhet marrim për të ardhmen. Se çfarë do të ndodhë në të ardhmen, kjo mungesë shpresë që ju thoni, kjo shkëndi që mungon që njerëzit së pari të ndërgjegjësohen, po së dyti politika të ngrihet në këmbë për këtë alarm të jashtëzakonshëm. Dhe këtu e lidhur me shëndetësinë që ju përmendët. Nuk kam bërë asnjëherë as politik me vdekjen, as politik me smundjen dhe gjithë kemi qenë shumë kujdesshëm në këtë periudhë. Po ajo që kemi dëgjuar ka qenë ulurica, ka qenë tronditse, sepse që ekzistojnë mjek të cilët heqin nga ilaçi, nga shëndeti, bëjnë biznes me vdekjen, bëjnë biznes me jetën, dhe kjo vazhdon për një kohë të gjatë në një sistem shëndetësor që po kalbet, në një sistem shëndetësor për cilën është ngritur komplet alarmi kohë më parë, vite më parë, muaj më parë, për mua është e pakonceptueshme. Është e pakonceptueshme se si mundet që i gjithë zinxhiri komandues në spitalin qendror, në qendrën universitare, të jetë i përfshirë, sepse kishim nga zëvendës drejtoresha deri tek mjek të thjeshtë, tek koordinator, tek infermier. Sepse pastruset e dim që janë të frikshme. Problemi i dikush është që ky korrupsion endemik është një fytyrë e korrupsionit të përhershëm të çdo sektori, që ka ndodhur ke polici, ka ndodhur ke rrugët, siç e përmendëm më parë, ndodh ke inceneratori, sot ndodh ke shëndetësia. Dhe kjo prandaj është ulurica, sepse kur ndodh ke shëndetësia, ti mbetesh pa fjalë. Ka ndodhur vite më parë një fenomen tirja. Tirja po. Ka ndodhur vite më parë sanatoriumit, e përshëndesim tirën. Fenomene të tjerë pafund, po e dikush është fatkeqësia që mbaron kjo vala parë, ky shqetësim i parë dhe tronditja parë qytetare. Qeveria kalon me skandalin e radhës dhe lëvizim ke çështja tjetër. E megjithatë Rama i kërkoi llogari mjekëve për dështimet e politikave shëndetësore. Shikoj, përgjegjësia mjekëve. A mund të themi që ata mjek aty le të themi
në mënyrë të ndërgjeshme u përdorën edhe si vegël politike? Shiko, se dikush mund t'i thoshte vllai etu. Përgjegjësia e mjekëve është përgjegjësi individuale e çdo mjeku për atë që bën dhe të shkojë përpara drejtësisë, po këtu problemi është me sistemin që ka ngritur qeveria. Problemi është me hapësirat që t'i jep sistemi, me referimin e barnave, me faktin që të çon me mjekët që me faktin që të çon ty ke spitali privat, që të merr koordinatori që ty nuk që këto ilaçe nuk gjenden aty në publik, po ti duhet shkosh ti blesh në farmaci, që këto ilaçe që normalisht duhet jenë ilaçe të cilat nuk trajtohen farmaci private, sepse janë ilaçe për smundje që kurohen vetëm në këtë spital, shiten e tregtohen kaq lehtëshëm në klinikat private, për analiza që nuk bëhen dot në spitalet publike. Një mjek me ndërgjegje mund ta thotë drejtëmorin. Sigurisht që mund të ketë mjek pafund që t'i dalin atje përballë, ashtu siç jam e sigurt që ka mjek pafund të ndershëm, korrekt, human, që kryejn profesionin e tij. Dhe nuk duhet i përzim këto dy gjëra, por në këtë rast, aq sa ishte çështje individuale mjekëve të përfshirë aty, këtu është një çështje sistemi shëndetësie, këtu është një çështje e një abuzimi që fatkeqësisht tashmë nuk është i izoluar, tashmë është një abuzim dhe një korrupsion endemik që është në çdo qelizë, në çdo sektor, dhe ti nuk e ndryshon dot me këtë mënyrën që të përhershme me propagandën e radhës, dhe hajt kalojmë këtë çështje tjetër. Çështja është te çështja tjetër s'po kalojmë dot. Për çfarë syje për shembull? Ka një problem nëse i rikthehemi ligjit për tatimin e profesioneve të lira, që e përmenda pak më herët me tatimet. Pavarësisht se gjykata u shpreh, pavarësisht se është informacion që ka marrë Vergjit, tatimet duket se nuk janë njoftuar. Dhe për 2024-ën duan t'ia marrin me dhunë ato para qytetarëve. Nuk e di nëse më ndihmon dot regjia me këtë email. Me njoftimet, po dhe mua më kanë ardhur të tilla pafund nga profesionistë të lirë. Tani, përshëndetje, në vijim të situatës suaj në sistemin informativ tatimor, rezulton se jeni ende debitor për këstet e TF tatim fitimit për periudhën 6 mujor 2024 janar qershor. Edhe pse keni kryer një pjesë të pagesës, rezultoni ende debitor në sistem. Ju ftojmë të kryet pagesa e këtyre kësteve brenda afateve. Ndërkohë gazetarët e ekonomisë si Klodian Tomori kanë ngritur të shqetësim. Disa e kanë dhënë parapagimin, presupozohet që do të jetë i paligjshëm ai parapagimi dhe t'i kthehet shqiptarëve. Pse po e bën këtë? A është një mënyrë tjetër kjo? Ju e nisët sistemi? Në fakt dhe pikërisht për këtë doja të flisja, sepse ju me këtë e nisët që gjykata kushtetuese ka marrë një vendim dhe gjykata kushtetuese ka marrë vendimin me datën 27 qershor, që do të thotë 3 ditë përpara afatit, sepse gjykata mund ta kishte marrë dhe me 5 korrik, me 10 korrik, po e mori dhe një pjesë e madhe detyrimeve do ishin paguar, po ato e morën qartësisht me 27 qershor për të treguar që vendimet e gjykatës kushtetuese janë finale dhe të padiskutueshme. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë përfundimtare dhe nuk ka as drejtor tatimesh në botë, as drejtori tatimesh që çon automatikisht. Unë u interesova dhe pyeta dhe më thanë që është çështje sistemi, sepse sistemi duhet rregulluar. Dhe çështja e sistemit automatik që vazhdon dhe çon njoftimet, po kjo është e patolerueshme sepse tashmë kjo është bërë një debat publik për këtë çështje. Gjykata kushtetuese ka marrë vendimin dhe askush për askush nuk ka të drejtë që ti kërkoj profesionistëve të lirë pagesën e kësaj takse. Nëse deri në datën 27 qershor, kur u mor vendimi gjykatës kushtetuese, unë nuk kam folur dhe s'kam thënë asnjëherë dhe s'kam bërë ndonjëherë Flavio të them drejtën, dhe s'kam për ta bërë kurrë. Aq për aq kohë sa unë jam politik që ti them qytetarëve mos i paguani taksa, sepse kur një taksë është për t'u paguar, një detyrim për t'u paguar, unë nuk e mbaj dot përgjegjësinë që ti them dikujt mos e paguaj. Pavarësisht se e vjedhin, le ta paguajnë. Kjo ka lidhje dhe me ndërgjegjen tonë qytetarë dhe me zbatimin e ligjit, por në këtë rast unë i bëj thirrje që të gjithë profesionistëve të lirë që të mos ta paguajnë se ka një vendim. Mos ta paguajmë se ka një vendim gjykate kushtetuese për këtë. Sipas informacioneve që unë kam marrë, tani ka një justifikim zyrtar që më erdhi nga njerëz pranë majorancës se na shohin dhe ata kot bëjnë sikur s'na shohin. Gjykata kushtetuese u shpreh hyn në fuqi kur botohet në fletore zyrtare, nuk është shprehur me vendim për pagesat. Pra donin që të mblidhë çik të kësaj radhës dhe duhet shprehur pasojë. Gjykata kushtetuese është shprehur me datën 27 qershor, ne do të presim nëse kur zbardhet vendimi do të hynë fuqi, mund të hyjë nga 1 janari, që do të thotë me një herë me efektet e fillimit të ligjit. Pra mund ta rrezojë ligjin që ka ditë parë. Mund të hyjë në një korrik ose në 30 qershor, por nga ky moment që gjykata kushtetuese ka marrë një vendim, çdo thirrje e tillë tatimeve është jo vetëm jo ligjore, po është zhvatse ndaj profesionistëve të lirë. Sipas informacioneve që un kanë marr, ka pothuajse 10.000 profesionistë lirë të cilët e kanë paguar këtë taks. Kaq shumë. 1/3 e tyre ka paguar këtë taks sepse po bëhet fjalë, Flavio, për shtresën më të ndërgjeshme të shoqërisë. Me tatim pagusit më të rregullt, me njerëzit më të rregullt përpara ligjit, me shtresën e mesme e cila
fatkeqësisht në fakt, ka qënë pjesë e rritjes më të madhe taksave. Çdo lloj takse ka shkuar dhe ka rënduar mbi shtresën e mesme. Rrjedhimisht mbi konsumatorin final. Mbi rritjen e çmimeve finale, sepse këtu ke profesionistë lirë, nuk ishte një gjë që po ja rrisin jo rritës taksën, po ja çojnë 40%. Po të gjitha shërbimet që ofron një ekonomist, një kontabilist, një graphic designer, jurist, noter, un kam pas në fakt pafund kontakte nga të rinj, të cilët punonin me kontrata si graphic designer. Po, punonin jashtë zakonisht. Punonin jashtë të lidhur me biznese jashtë, të cilët më thonin, unë këtë vit kam një kontratë. Si mundem unë me një kontratë që kam këtë vit të paguaj taksat për vitin e shkuar ku kisha 3 kontrata? Unë se di se si do të shkoj puna. Të rinë, në fakt, që nuk e gjetur këtë mundësi pune, edhe janë drejtuar kësaj mundësi e pune. Po mua një kështu kafe me syrin s'më dha, apo nuk është me syrin? Po, nuk ta këshilloj. Jo, thash, ka dhe raki brenda. Jo, thash mos kishit një kafe me ato me syrin. Jo. Mund ta ndaj me yrit të tabakut. Meqense erdha thash ta kisha edhe unë. Në ndimo pak regjia me një kafe për të shakas, për të shakas. Dhe rritet çmimi në zinxhir, sepse ekonomistët kanë rritur çmimin e tyre, të gjithë normën e taksës do ta transferojnë në shërbime. Kanë rrit shërbimet e tyre për shërbime kontabiliteti, ja kanë çuar biznesit vogël, biznesi vogël sigurisht do rrisë çmimet dhe ka qenë një fenomen zinxhir në ekonomi që unë shpresoj me këtë mas të parandalohet. Që megjithatë duket se do të jetë e vështirë mbi gjitha nëse do të jetë paqartë. Do jetë betejë tjetër, mbas betejës gjykatës kushtetuese, betejë tjetër, po unë të të them që ne presim zbardhjen e vendimit gjykatës kushtetuese. Në momentin që ai zbardhet, duke parë vendimin, neve do të përgatisim një propozim ligjor bashkë me zotin Gazmend Bardhi për të kthyer të gjitha pagesat e marra nga tatimi, sepse bëhet fjalë për zbatimin e një vendimi të gjykatës kushtetuese. Ka 9 vendime të gjykatës kushtetuese të cilat nuk po zbatohen. Të cilat e vendosin parlamentin në një pozitë shumë vështirë. Para shumë vitesh, ti je gazetar i vjetër, po ndoshta atëherë ke qenë jashtë gazetarisë, para shumë vitesh, në vitin 2009, nuk e dija ke qenë gazetar apo jo, në vitin 2009 deri në vitin 2013, Partia Socialiste ka bërë një kazus të kotë, po të them të kotë. Tre ligjet. Lëri tre ligjet, po edhe zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese, që ka qenë një vendim periferik i gjykatës kushtetuese për marrëveshjen e detit me Greqinë, që nuk po zbatoi në fakt. Domethënë, ishte që nuk ishte në çështje sepse nuk qeveria nuk po implementonte atë. Dhe ato e çuan në çdo kancelari u përfshin Progres Raport, ndërkohë që këtu kemi vendimin e gjykatës kushtetuese që prekin 30.000 qytetarë, kemi vendime gjykate kushtetuese që kanë vënë pikpyetje rolin e parlamentit, kanë bivendos rolin e opozitës në parlament, po uzurpoi rolin e opozitës në parlament. Dhe unë mendoj që kjo është çështje shumë e rëndësishme. Zonja Tabaku, në periudhën që ju po flisni, 2009-2013, unë kam qenë gazetar i angazhuar me aktualitetin. Të kërkoj ndjes, nuk mendoja që ishe kaq i vjetër. Nuk cënohem te CV-ja ime, përkundrazi, edhe atëherë nuk ishim shumë nga ato gazetarë që mbështesin qeverinë, por interesante ishte që qeveria atëherë kishte një kompaktësi të jashtëzakonshme, qeveria e kohës, pavarësisht se kishte edhe momentin po bëj gati për atë krizën me partnerët tuaj etj etj. Duket se sot jeni në kushte paksa më të ndryshme. Partia Demokratike. E thëmë politikisht jo kushte pak më ndryshme se atëherë ishim qeverisje. Jo, qeveria, e kam fjalën vetëm pa tjetër, brënda, edhe për situatën brenda Partisë Demokratike. Brenda njëri tjetrit. Qeverisja e vitit 2005-2009 për mua ka qenë një nga qeverisjet më të mira që ka pas Shqipëria. Nuk është në vlerësim individuale. Jo, jo, patjetër nga pikpamja e arritjeve. Metrike është e vërtetuar që ka qenë. Nga pikpamja e arritjeve, në procesin e integrimit, liberalizimit të vizave, NATO, situata ekonomike, taksa e sheshtë atëherë, nga pikpamja e përfitimit të qytetarëve, shikoj një entuziazëm, një energji që se ke parë kur këto 11 vite, që ti e shikon në momentin kur ndryshon pushteti, po pastaj vim sisht, sigurisht ndodhin problematika nga më të ndryshmet që ndryshon edhe dinamika. Është e vërtet që nuk ndodhet Partia Demokratike në atë ritëm dhe prandaj nisa përkrasimin. Nuk ndodhet as në atë perspektivë, është një tranzicion pak i gjatë, në fakt ky që po kalojmë neve. Jo aq i gjatë sa çka ka kaluar Shqipëria, po një tranzicion i gjatë i Partisë Demokratike që në disa raste kemi qenë pesimist, në disa raste optimist, po ndonjëherë ndodhin kauza.
Po, ndonjëherë ndodhin kauza të tilla si profesionistë lirë, për shkakun që të jep një energji për të parë gjërat pak. Pra vendimet e gjykatave japin energji edhe politike. Ka lidhje vendimi i gjykatës, ka lidhje me sigurisht vendimi i gjykatës çfarë çështën juridike, por unë kam thënë që në fillim Flavio, e kemi diskutuar bashkë kur jemi lidhur online para pak kohësh. Po s'kishte dalë vendimi atëherë, ishim ende në Po, patjetër. Domethënë diskutojmë emocionet e fundit. Diskutojmë sot në një realitet tjetër, në një realitet tjetër. Vendimi i gjykatës sqaron një çështje juridike, që është e vërtetë që është sqaruar një çështje juridike, por un kam mbi 2 vite që kërkoj edhe një vendim politik për këtë përbashkimin. Sepse ka ndodhur edhe kur e frisja bashkimin, kur thoja që duhet bashkohet Partia Demokratike, në fakt kam marrë edhe sulme nga më të ndryshmet, po sot ndodhem në realitet të ri që pjesa më e madhe e grupit parlamentar mbi 90% është bashkuar. Partia është në një situatë më të ndryshme. Sigurisht që ne kemi nevojë që të ndryshojmë shumë gjëra. Kemi nevojë që ta kthejmë Partinë Demokratike në ato partinë e shpresës dhe të besimit të atyre politikave që unë referova 2005-2009. Dhe shumë gjëra duhet ndodhin. Shqipëria nuk është më atyre viteve. Ju po diskutoni dhënat e censusit. Ne yjet asaj kohe jemi thinjur. Mungesën e shpresës, mund të flasësh për vete. Mungesën e shpresës, mund të flasësh për shumë situata që nuk janë të njëjtat. Dhe Partia Demokratike sigurisht që duhet të rinovohet, të ripërtëritet, të jetë me një dinamik tjetër për para njerëzve. Është e vërtet që sot kemi një vendim, një situatë juridike të sqaruar, dhe një vendim juridik të sqaruar, dhe kemi nevoj akoma për një vullnet politik, për të shkuar të njerëzit bashkuar, për të shkuar si një opozite vetme për para qytetarve. Nuk e kemi as luksin, nuk e kemi as kohën, për të vazhduar, për të humbur me aventura së pari dhe së dyti, për të dështuar që të japim njerëzve atë që presin prej nesh. Në të gjitha sondazhet, jo fare, ta them një fjalë të fundit. Të gjitha sondazhet, unë s'kam folur në mënyrë kritike, kam kriptike. As kriptike. Kam 2 vite që kërkoj bashkimin. Ndoshta kur e kërkon Sali Berisha shik me zë më të fortë dhe shumë mirë bën se mund të tërheqin çik më shumë, por unë me këtë mënyrën time kam 2 vite që kërkoj bashkimin. Tani edhe një fjali e fundit për të vazhduar juve, sepse e ke një buzë qeshe dhe po pres çfarë do thuash. Çdo sondazh që un kam lexuar, po çdo sondazh që kam lexuar të qytetarëve të thjeshtë, të demokratëve, në masën 70% kërkon bashkimin e Partisë Demokratike. Kërkon bashkimin për të bërë ballë qeverisë. Kërkon bashkimin, sepse është e vetmja alternativë që kemi për të u përballur me kundërshtarin jo për veten tonë. E kam thënë këtë në parlament kur kishte 2 veta duke folur për këtë, edhe kur sulmonin njëri tjetrin. E kam thënë në çdo hapësirë, çdo mundësi, ja kam thënë kolegëve, dhe unë besoj që jemi duke shkuar drejt këtij bashkimi final, jo vetëm të strukturave politike, po edhe të strukturave të Partisë Demokratike, se gjithë energjia e Partisë Demokratike janë ato njerëz aty në bazë. Tani, ju a bëj këtë pyetje në fakt edhe ndoshta fillon si reflektim dhe do flas gjatë që t'i jap kohë edhe kolegës son që t'i përcjell kafe në zonjës tabaku që mos t'ankohen se si është shërbimi. T'ankohem ndonjëherë, unë thashë se do m'vinte në një kafe kështu me syrin. Faleminderit për mikpritjen. Nuk kemi printuar logo për arsye kursimi e zonjës tabaku. E kuptoj. Mediat opozitare sigurisht e kuptoj. Ndoshta deputetët e opozitës duhet të kontribuojnë pak më shumë te syri. Patjetër, të gjithë duhet kontribuojnë ke media lirë. Ore, kontribuoni te PD-ja njëherë se ne në rregull jemi, po. Te PD-ja unë besoj që nuk kam lënë hapësirë pa kontribuar. Me shumë çështje. Tani, sigurisht do flasim edhe për një çështje tjetër që e kemi për në fund. Me thënë të drejtën ke kjo përballja ndërmjet njerëzve dhe ke ky debat ndërmjet njerëzve, unë nuk kontriboj dot. Kurse ke përballja me idet, për çdo ide opozitare un kam qenë atje dhe këtë vlerësojnë dhe njerëzit apo jo? Po patjetër, se ka një arsye pse jeni këtu ju dhe jo dikush tjetër. Kështu që ne kemi një arsye tim tonin për të gjithë veprimtarinë tuaj politike, ndaj edhe marrim mundimin t'ju ftojmë, t'ju pyesim edhe t'ju kënaqësim për mua në këtë rast. Edhe bëjmë edhe shaka në mëngjes apo edhe ndonjë pyetje. Edhe për ta tensionuar pak situatën, për të dhënë edhe për njerëzit, edhe për se kjo është një media që kryesisht shihet edhe nga qytetar opozitar, për t'i dhënë atyre edhe një perspektivë pak më ndryshe. Absolutisht. Por mbi të gjitha nuk e keni idenë sa patronazhist na shohim. Por kjo është një temë tjetër. Kjo është një temë tjetër. S'ka diskutim. Po Allah ka të më shumë në tema. Do doja të rikthesh në fakt tek Partia Demokratike. Nuk dua ta kthej këtë në një diskutim partiak, besoj ju fatmirësisht i keni qef gjykatat e njihni vendimin e gjykatës se kush është kreu i Partisë Demokratike, edhe pse s'kishte nevojë për vendim, mund thon disa se dije ku ishin demokratët. Nga ana tjetër, zona Tabaku duket se konsensusi i opinionit publik dhe i analistëve politikë është që pashmangshmërisht bashkimi mund të ndihmojë në rotacionin politik. Nga ana tjetër, matematika është matematikë, se ndryshojmë dot. Nuk është opinion. Nga ana tjetër,
duket se ata që janë votuesit e kësaj shumice të demokratëve kanë ca vija të kuqe, siç është për shembull Dyshja, Basha, Alibeja që nga ana e tyre po shkojnë drejt një fronti euroatlantik të harkut opozitar. Ju në gjithë këtë histori, ku qëndroni, si qëndroni, veçanërisht ju a bëj këtë pyetje me valencën e dikujt që për pak mund të kishte edhe vulën në dorë. Shiko, sa për shije, kështu. Shiko, unë në Partinë Demokratike i kam arritur gjërat më nga dalë. Ndoshta, shumë mund të kemë thënë që nuk ka luftuar sa duhet, nuk ka bërë këtë sa duhet, po gjithë se cili ka mënyrën e vetë në politikë dhe mua më ka pëlqyer fakti... Jo, dhe mund mos mjaftoj në erë sa duhet. Kjo është gjë tjetër, është diskutohet. Por mua, unë kështu e kam vendosur që kam punuar për kauzat, nuk ka rëndësi në qofë se kemi vënë fytyrën në diçka jo ose jo, rëndësi ka që të ketë përfituar partia, unë nuk e ndjej veten jo euroatlantike, ndjej shumë, në fakt, drejtoj Komisionet Çështjeve Europiane, kam marrëdhënie të mira me gjithë partnerët që janë këtu në Shqipëri dhe për te i saj, por kjo nuk do të thotë që unë këto besimet mijat dhe këto gjyra që unë ndaj i kam personalisht, po që i reflektoj për ditë në punën timet për diqme, duhet më ndalojnë për ta parë të vërtetën ashtu si qështë. Dhe kam hequr dorë në fakt mbi një vit e gjysëm më parë kur dhash dorë heqen, si zëvëndës kryetare e Partisë Demokratike, që është momenti që ju i referoni, për të marrë me individ brënda opozitës, për të dhënë, qoftë edhe mendimin tim që unë e kam, se s'diskutohet njërëz jemi të gjithë, po për të fokusuar të bërit opozit. Unë mendoj që se cili prej nesh duhet dal nga vetja, duhet të rritet, duhet të mos mendoj për asë një moment për interesin personal. Po ndodhemi për para përgjegjësisë, për t'i ofruar njerëzve atë që sot ato po kërkojnë përballjen politike me qeverinë. Dhe kjo përballje politike arrihet në ato moment kur ke një front të unifikuar opozitar. Përfshi dhe Bashën dhe Alibe? Kushdo që do të kontribojë në frontin opozitar dhe nuk dua këtu që të etiketoj dhe të ndaj, kushdo që ndihet që është në opozit, duhet pa tjetër që të bashkohet në një front opozitar. Po jo, për kam nevojë ndoshta për një përgjigje pra edhe për të kuptuar pak, jo ku qëndroni ju, por cila është, le të themi, ndjesia e disa rrymave brenda Partisë Demokratike. Ju mendoni se zoti Basha, dhe nuk është një pyetje as me ironi, as me në kuptime dashakeqe për zotin Basha, ju mendoni se zoti Basha është në opozit me Edi Ramën? Unë nuk dua të bëj gabimin që i them kolegëve pse e bëni. Edhe të them mendimet e mia, nuk po flas për PD-n, po flas si qytetari i këtij vendi. Po, dhe unë këtë po flas dhe të them mendimet e mia në lidhje me këtë çështje kur kam vendosur që në këtë moment ne ka nevojë që të reflektojmë ndryshe dhe ka nevojë që të veprojmë ndryshe. Dhe nuk më takon as mua as kujt tjetër që ka bashkëpunuar me të, qoftë edhe me të dhe me zotin Berisha, që të vazhdojmë ta bëjmë këtë luftë, sepse e kemi provuar, e kemi bërë dhe kemi dështuar. Dhe në këtë moment ka nevojë që të kemi një qasje ndryshe. Dhe unë për këtë arsye jam shumë e kujdesshme me fjalën. Në të shkuarën ndoshta mund të kemi thënë gjëra për të cilat jo gjithmonë sot kur i shohim pas kanë qenë në drejtim të kësaj luftës opozitare dhe përballjes politike. Dhe unë këtu e një vit shkuar, Flavio, kam vendosur që dua që të flas për njerëzit, të drejtohem njerëzve dhe të fokusohem në betejë opozitare. Këtë gjë besoj që kam bërë, këtë gjë do vazhdoj të bëj, ka shumë kolegë tjerë të cilët mendojnë njësoj, ka kolegë tjerë që mendojnë ndryshe në të drejtën e tyre. Po mendoj që nuk e kemi luksin dhe kohën 9 muaj për para zgjedhjeve, që ta vazhdojmë këtë debat brenda Partisë Demokratike. Ka nevojë të ngrihemi mbi veten tonë. Edhe një fjali të fundit për këtë. Unë skur nuk kam kandiduar për kryetarin e Partisë Demokratike, qoftë për ta mbajtur vulën, për mos ta mbajtur vulën. Kur nuk ka qenë fleta i emri në fletën time, në fletën e votimit emri im. Kur nuk kam pasur ose kam shprehur një ambicie të tillë, sepse mendoj që sot ne kemi nevojë që gjithë secili prej nesh të mos shohë veten, po të shohë ku janë demokratët dhe ku janë qytetarët. Okej, dakor, le të jetë ky një mesazh i fundit se takon çështjeve politike, do të riktheheshim te kauzat. Zonja Tabaku, ka një kauzë që duket se e gjithë shoqëria shqiptare është në ngërç pikërisht për shkak të kësaj fjale. Është një fjale vetme që ka futur drejtësinë në kolaps, besimin e publikut te drejtësia, është fjala incinerator.
Nëse, thonë qytetarët dhe analistët dhe gazetarët, do të kishte drejtësi në këtë vend, është e pamundur se si vazhdojmë paguajmë sot e kësaj dite dhe në këtë mëngjes i humëm 80.000 euro, miq të dashur, është puna juaj që paguani taksa, jo unë. Unë jam komplet ilegal kështu zonë tabako. Nuk të mbështes. As certifikat lindjes kam, nuk marr dot. Nëse s'ke certifikat lindjes është tjetër. Po, jam kështu më i paregjistruar fare, prandaj s'paguaj as taksa drita, por nëse, pra do nuk do e kishim humbur këtë 80.000 euro në orën 9:00. Duhet të ishte arrestuar dikush tjetër, pak më lart se babi i Alçit edhe niveli drejtorit. Tjetër, edhe ish drejtorit të pension. Dhe ndërkohë Rama nuk do ishte kaq i qetë. Ju keni udhëhequr një betejë ligjore dhe politike në raport me senatorët, një komision hetimor. Sot ku e shihni produktin e punës suaj, në ç'gjendje e shihni? A është një mision i kryer? Tani që të thuash është një mision i kryer shumë larg, sepse unë pres dhe për mua lakmusi i drejtësisë në këtë rast është senatori i Tiranës, është kryetar i Bashkisë Tiranës. Sepse do të jetë hera parë që shkojmë tek një i paprekshëm. Kur e nisa çështjen e incineratorit, duhet t'i shpjegoj njerëzve se çfarë ishin incineratorët në vitin 2016. Djegësat, të trajtimit të mbetjeve, impiantet, domethënë është bërë një fjalë që është futur tashmë në diskutimet e din të gjithë. Një qytetar për shembull mbas komisionit hetimor, un përveç profesionit lira nuk kam pas aq shumë mesazhe në jetën time përveç futbollit, kur kam komentuar Tiranën me Partizanin, sa në çështjen e inceneratorëve, njerëz të cilët të çuditur se si mundet abuzimi të ndodhi për dritën me diell. Edhe në dritë të diellit. Dhe sigurisht që ka ecur shumë përpara çështja. Kur Partia Demokratike i çoi në tetor të 2020-s, të treja dosjet të Tiranës, të Fierit dhe të Elbasanit në SPAK, ka qenë po thuaj se një vit për para zgjedhjeve të atëhershme, kur i ka quar atëhere në SPAK, shumë njerëz kishin besim që diçka mund të ndodhte. Mbas zgjedhjeve, u krijua komisioni hetimor, dhe unë këtë çështje kam denoncuar që në vitin 2016-2017. Kam bërë interpelancë me Damian Qiknurin, e kam ngritur vimësisht në parlament. Se edhe Damiani duke cikur ka rëshkitur kostos politike të kësaj. Dhe është një nga personat e përfshirën që kemi në tim. Dhe si pas informacionit që ne kemi quar në SPAK. Dhe që referëm edhe denoncimeve të bëra pas zgjedhjeve nga Belind Këlliqi, se edhe aji e ka vazhduar këto në nivel gati personal këtë temë. Tani këto çështje nuk janë personale, këto çështje janë politike, po kur investohesh në nivel personal është akoma më mirë se ti përfshihesh me këtë çështje. Kam kërkuar vimësisht informacione nga institucionet, të cilat i kam bledh informacione përpara komisionit hetimor. Jo gjatë, sepse gjatë patëm shumë pengesa. Po kam bledh informacione nga qytetarët e ndërgjegjshëm, nga përfaqësues të ndërgjegjshëm të administratës publike, se nuk janë të gjithë njësoj fatmirësisht. Dhe mbas komisionit hetimor kam çuar 12 padi në SPAK. 12 padi, të cilat sot janë baza për të gjithë ato arrestime dhe për të gjithë ato njoftime që kanë ndodhur. Kur kam lexuar dosjen e ish zëvendës kryeminist Arben Ahmeta, jam direkt kënaqur, sepse referohet nga fillimi në fund të dosjes dëshmia e tij në komisionin hetimor. Provat, ne kemi qenë deri pak muaj më parë në komunikim me institucionet e drejtësisë si rezultat i kombimit të procesit verbaleve dhe provave që ne kishim marr gjatë këtij procesi. Dhe unë shpresoj shumë që inceneratori i Tiranës të prodhoj atë që të gjithë qytetarët presin. Kryetari i Bashkisë Tiranës është përgjegjës. Jo vetëm politikisht, ligjërisht, moralisht, i përfshirë, unë jam e sigurt që me ndjekjen e paras njëkohësisht edhe me gjetjen e burimit se ku kanë shkuar paratë e inceneratorëve. Dhe kam thënë, do vazhdoj ta them vazhdimisht, do të jetë një ditë e bukur për mua kur në SPAK të shkojë kryetari i Bashkisë së Tiranës si person në hetim. Ai tashmë është në hetim. Kjo na sjell pyetja fundit. Gjatë kohës që ju përpiqeshit kaq shumë politikisht t'i tregonit njerëzve se çfarë janë incineratorët, një media me një pronar jo shqiptar dhe kolegët tan atje i tregonin qytetarëve sa bukur ishte mrekullia e incineratorit. E mbaj mend si tani kronikën, mrekullia e incineratorit. Dhe fast forward pak vite, javën e kaluar, desh shkoi
kryetari i bashkisë vërtet për hetim në SPAK, një thashë them që mbushi Tiranën një natë që do duke do duke se do ishte nata e Shën Bartolomeut, por nuk ishte ajo. E para një koment tuajnë për atë skem, kush e bëri, a ishte si rasti i arrestimit Vëngjush Dakos në munges, në tentativ që e penguan, apo? Nuk di të them, dhe unë kam qënë se gjithë qytetarë, se gjithë gazetarë në pritje të mëgjesit, se shfarë për ndodhë në mëgjes, se po shkon kryetari Bashkisë Tiranës për para drejtsis. Jam e sigur që do ndodhë, sepse provat janë atje, për mua nuk ka zgjidhje tjetër përveç sa i të shkoj për para drejtsis, por kur kujtoj një media që the që bënte kronika sa bukur është bërë inceneratori, unë kam pas shumë media të tilla në fakt. Unë bëja interpelancë vetëm në gjiknurin, ato thonin sa bukur është inceneratori. Unë për herë të parë hapa dyert e inceneratorit të Tiranës për të treguar që këtu s'ka more incinerim, kronikat e mediave ishin ndryshe. Pastaj kishte edhe sa media të tjera që msulmonin mua si kryetare e komisionit të inceneratorëve që thonin kjo e ka shitur, ndërkohë që unë rria aty nga mëngjesi i darkë dhe vetme. Po historia është histori, domethënë, dhe gjërat ndryshojnë, janë relative. Në këtë betejë unë jam e sigurt që ka qenë një lidhje e politikës, pastrimit parave, e mediave, edhe njerëzve të policisë që ndoshta kanë ndihmuar, kanë mbështetur, ka qenë një lidhje që ashtu siç e kemi parë ke inceneratorët, ne nuk e kemi parë në asnjë projekt tjetër. Jam e sigurt që ka shumë të tilla, po ke inceneratorët të shëmbulli ku doli transparente se si funksionon lidhja e të gjithë këtij zinxhiri që fatkeqësisht i mban këto pushtet, edhe me blerjen e votave. Sepse kur kam lexuar dosjen e SPAK-ut me mesazhet që çonte pronarët e inceneratorëve për zgjedhjet, urime PS përmet, kam ngelur pa fjalë. Interesante, një incinerator dhe përmet duhet. Mos ja çon mendja. Pse jo fundja? Mos ja çon mendja. Jo, pse përmeti ka këtë sloganin, kemi të gjitha përveç shtetit, në fakt ju mungon incineratori. Ktu ke drejt, po mos ja çon mendja. Si do qoftë, Jorida Tabaku, një koment fundit, lutem, ndoshta jo për syrin, ndoshta për PD, ku ju pikon që atje, dini ju, cili do tjetë hapi i radhës për ju, përveç pushimeve? Për mua... Se ju të PD-s keni vesh që bëni shumë pushime. Për mua hapi radhës, me thënë të drejtën, do me thënë, unë bëj përjashtim nga shëmbulli dhe shumë kolegë tjerë bëjnë përjashtim nga shëmbulli, sigurisht pare gjykojnë të gjithë. Me thënë të drejtën, ne kemi akoma tani në korrik disa seanca të rëndësishme, disa gjëra të rëndësishme, përmenda këtë profesionistëve të lirë që do ta kthejmë në një propozim ligjor, nëse vonon zbatimi i gjykatës kushtetuese, kemi dhe gjëra të tjera të cilat po i ndjekim paralelisht. Për mua e rëndësishme është që të vazhdojmë fokusin nga qytetari, t'i ofrojmë njerëzve një alternativë ndryshe. Ne kemi treguar me kohë që qeveria nuk bën dhe qeveria sot ka shkaktuar këtë situatë që ndodhet nga censusit e shëndetësia që ju e reflektoni çdo ditë, dhe duhet pa tjetër që të dalim të qytetarët me alternativën që ka Partia Demokratike. Ndërkohë që për mua personalisht do të vazhdoj të mbetem opozitare e patrëmbur, deri në momentin kur Partia Demokratike të jetë në qeverisje, që pastaj të vazhdoj të mbështet politikat e Partisë Demokratike në qeverisje. Samir, ju do ndroni, ne do vazhdojmë të ngjeremi opozitar edhe kur të vini unë pushtet. Dhe faleminderit dhe për kafen, dhe besoj që ishte një rikthim i mirë tek syri. Ato e dini ju, ne vazhdojmë punën tonë për ditë. Miq të dashur, do kalojmë një shkëputje të vogël publicitare sa të rregulloj bisedën me zonjën Tabaku se ngacmoam pak. Ne rikthehemi më njëherë pas pak me censusin, t'ju numërojmë sy me sy. Pa dorashka, thot Çimpeka, po ne edhe që do i bëjmë. Një nga ekspertët më të mira, në fakt Inesi është një nga ekspertët më të mira që do të diskutojë dënat e censusit. Qëndroni me ne, e thot dhe.